Të ardhurat buxhetore në tërësi, në muajin janar, rezultuan 50.2 miliardë lekë, ose 10% më të larta se fakti të njëjtës periudhë, por të ardhurat tatimore, që nuk përfshin ndihma flukse të doganorëve, janë rritur me vetëm 7.5% në krahasim me janarin e vitit 2022, gati me nivelin e inflacionit. Ritmet e grumbullimit të ardhurave tetimore u zvogëluan ndjeshëm në janar, po të kemi parasysh se vitin e kaluar në të njëjtën periudhë pasuan rritje vjetore me 29.8%. Sipas INSTAT, në janar 2023, inflacioni shënoi rritje me 7.2%, ndërsa të ardhurat tatimore në të njëjtën muaj u rritën me 7.5% ose 0.3%, më shumë se inflacioni. Arkëtimet buxhetore në janarin e këtij viti u ndihmuan nga të ardhurat nga ndihma që përfaqësojnë distribuimet nga fondet e donatorëve. Arkëtimet në këtë zë arritën në 1.3 miliard lekë ose 695% në krahasim me janarin 2022. Ndërmjet të ardhurat tatimore, arkëtimet dyshifrore ishin për tatimin mbi vlerën e shtuar me 16.9 miliard lekë me rritje vjetore 11%. Të ardhurat nga tatimet mbi fitimin u rritën me 45% në krahasim me janarin e vitit 2022 me rreth 2.4 miliard lekë të arkëtuara. Të ardhurat nga akciza shënuan rritje vjetore me 17.4%, të ndihmuar nga rritja e zhdoganimeve të cigares me 64% dhe birrës me 101% janar 2023. Rezultatet e të ardhurave janë rritur me ritme të kënaqshme, mirëpo ndikimet negative erdhën nga taksat e pushtetit vendor dhe ato nacional. Zgjedhjet lokale duket se po reflektojnë negativisht të ardhurat, pasi në janar janë grumbulluar 1.7 miliard lekë me rënje 55% në krahasim me janar 2022. Gjithashtu të ardhurat nga taksat nacionale, të ndikuara negativisht nga renta minerare, shënuan rënje me 24%.